Zëvendës Kryeministri i Maqedonisë Veriore për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi pasi vizitoi panajirin Click Expo Group komentoi iniciativën Open Balkan për News 24, sipas tij shtetet që nuk kanë pjesë e Ballkanit të hapur, po djegin një mundësi të madhe, teksa tha se puna konkrete mes tre vendeve iniciatore ka nisur për të zëruar pengesat burokratike dhe administrative në doganat respektive. Panajirin ndërkombëtar të Tiranës, ku pasqyrohet një Ballkan pa kufi ekonomik. E vizitoi zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut për çështjet ekonomike Fatmir Bytyçi. Pasi vizitoi pavionet, Bytyçi tha për News 24 se panajiri përfaqëson më së miri bashkëpunimin siç është iniciativa Open Balkan dhe një epokë të re zhvillimi në rajon. Thot se shtetet që nuk janë bashkuar iniciativës kanë djegur një mundësi të madhe. Ky panajir është dëshmi e pastër e iniciativës Open Balkan dhe qëllimet që Open Balkan ka. Të sjellin bizneset më afër, që ta kenë më lehtë për të lëvizë, që të kenë mundësi për të rritë në biznese, pa marrë parasysh nëse atë e bëjnë në vend ose e bëjnë në rajon, sepse do vjen momenti kur do bëhemi pjesë e një familje të madhe dhe familje e Bashkimit Evropian, kur ndoshta ata të cilët nuk do jenë pjesë e Ballkanit Perëndimor tani, Open Balkan tani, do thonë pse nuk e bëm para disa viteve, sepse do jetë një mundësi e humbur. Ballkani i hapur sipas tij do të sjellë një të ardhme më të mirë për ekonomitë e tre vendeve iniciatore. Javën që vjen, Maqedonia e Veriut do të nënshkruajë një marrëveshje me Shqipërinë për lehtësimet në dogan, duke zeruar pengesat burokratike të deritanishme. Dal nga dal po jetëson, të themi, pengesa byrokratike dhe administrative që kanë qenë prezente për një kohë të gjatë në këto vende. Janari do na pres me shumë risi për bizneset në Ballkanin Perëndimor dhe pjesë e iniciativës Open Balkan. Duke ju përgjigjur zërave kritik në lidhje me iniciativën, zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut thotë se konfliktet politike duhet të lihen pas. Unë mendoj se ne duhet të jemi të hapur, mendje hapur. Mendoj se është koha që konfliktet politike duhet të lihen anash. Zgjidhja e konflikteve është hapi i duhur, ajo është dialogu. Ndryshimet në qeverinë e Bullgarisë Bytyçi i shikon me optimizëm duke thënë se situata do të zhbllokohet për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Më bën mirë që kemi një konsensus mbrenda shteteve anëtare të Bashkimit Evropian se edhe Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kemi plotësuar kushtet. Ajo që mua më bën të ndihem mirë është që po bëjmë detyrën e shtëpisë ashtu siç duhet. Plotësojmë kushtet, përmbushim standardet, të cilët gjithsesi një ditë do duhet të përmbushim. Momentet e ndryshme të pengesave të tilla mendoj që dal nga dal do zgjidhen. Gjithashtu mendoj që formimi i qeverisë së re në Bullgari do jep zgjidhje përfundimtare të konfliktit të cilët u krijua ndoshta për interesa ditore, por mendoj se viti i ardhshëm do jetë viti i mbarë për dy shtetet. Ines Mucostepa, kryetare e Unionit të Dhomave të Tregtisë, thotë se panajiri këtë vit ishte një sukses. Nga të gjitha kompanitë ka një rezultat fantastik, pra të gjitha kanë arritur që të kenë një marrëveshje deri tani bashkëpunimi me vendet e tjera. Kështu që mendojmë që ky panajir dha një rezultat shumë të mirë për atë që ne bëmë.